vajzat e ti u vërtetuan. Fationi ka një mesazh për Melisën dhe Andin pas konfirmimit të lidhjes. Para se Fationi të largohej përfundimisht nga programi, hodhi akuzat të forta kundrejt Melisës. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ishte i pari ai që ngriti dyshime për lidhjen e fshehtë të saj dhe Andit. Madje Fationi u shpreh i bindur se ata të dy kishin kryer marrëdhënie bashkë. Aso kohe Melisa nuk e pranoi këtë gjë. Madje u shpreh se për shkak të akuzave të pavërteta të Fationit, kishte debatuar dhe me të ëmën dhe nuk fliste me të. Si përfundim, dolën fjalët e Fationit kishin qenë të vërteta, duke qenë se vetëm pak ditë më parë Melisa dhe Andi pranuan publikisht marrëdhënien e tyre. Pasi Melisa publikoi këngën e dytë me titull Leje dhe videoklipi mbyllet me një puthje pasionante me saj dhe Andit. Por çfarë ka për të thënë Fationi tani që fjalët e tij u vërtetuan publikisht? Dikush ka shkruar në Instagram që i vjen keq që Fationi nuk e besuan në atë kohë, sepse ishte pjesë e publikut, i u kthye kundra për akuzat që hodhi kundrejt Melisës. Kështu Fationi është detyruar të flasë në lidhje me këtë çështje dhe të jap fund një herë e mirë. Ai shprehet se është i lumtur që nëna e Melisës e ka kuptuar se ai nuk ka gënyer dhe i ka uruar çiftit sa më shumë fat. S'dua të merrem me këtë çështje sepse e kam lënë në kohë, por një gjë do të them dhe e mbyll këtu. Për diçka jam i lumtur që edhe vetë mamaja e Melisës e mori vesh që unë po thosha të vërtetën dhe që kisha të drejtë dhe vajza e saj dinte të bënte shumë mirë viktimën. E mori vesh që si kisha faj. Tani sa për çiftin, ju uroj sa më shumë fat bashkë dhe të jenë të lumtur, e the me zemër, shkruan Fationi.